que beau femme, hein? Non, bien, tu peux affirmer. Non, de ce vêche, Allah, pas beau, m'go vendre. C'est que tu grottes mes nouilles niais. Qu'est-ce que c'est que mes nouilles niais? C'est mes nouilles. Mes nouilles. Shumë menojmë, për kunder njeve që së menojmë ku gjejtë, që për shamull qafë menën të istash? Kur që? Asune. Adhe, kështu që, mës tani se ju kalan, vëndër, mu ju kalan. Ani, që shumë është, taj si thush, halis, sa herë e gjejsh? E, që shtu, ki nëj laf me nëj koj shike, a që shumë puna? Lok, lok. Ane, do, ane, ve, që shijet e kështu mirë? Merë, merë, ka përcej që atë që Mrollë në krejen, shte nuk disha gjibuje në une, shte. Te, mërë? Ajo e ka të qëtata? Nuk përnë, asë njona, hiqë.